Ky Kur'an do thotë i sfidon njerëzimin në dy aspekte. I sfidon ata në kohën dhe në vendin e tyre, edhe i sfidon ata në ruajtjen e tij. Nga se nuk ka mundësi asnjë dorë ta ndryshon përkundër tendencave të shumta që kanë ndodhur në histori që ta ndryshojnë këtë Kur'an, megjithatë, ndoshta kanë tentuar me ndryshu Kur'anin, mirë po s'ka pas nevojë që del në një komision i madh i dietarëve që ta mbron, apo që del në një shtet ta mbron, mirë po ka dhënë një fëmijë i vogël, një hafiz 6 vjeçar, 10 vjeçar, edhe ka thënë se kjo gabim nga se ato që kam gjoksën nuk është ashtu. A kjo është argument se Allahu xhalla shanu don nganjëre e ruan këtë Kur'an me fëmijë të vegjël që mësoni për xhamia ose që mësoni në vende të caktuara, hiç pa pasën ndonjë që të intervenon shteti ose të intervenon komision të mëdha të dietarë, edhe pse edhe këta intervenojnë. Mirë po, don Allahu më tregu se këtë Kur'an e mbron me të gjitha shtresat e shoqërisë. Andaj tentojmë me ndryshu Fatihan për shembull. Tentojmë me ndryshu Elhamdulillahi Rabbil Alamin, ato që e këndojmë në Kur'an. Ose tentojmë me ndryshu Kul huwallahu ahad. S'ki mundsi. Nga se vetë fëmia yt që ka mësuar tek hoxha ose fëmia i koshis thotë gabim e kise nuk është kjo sura. Andaj kjo është padyshim një ndjenjë mburrje që duhet ta ndiejë çdo besimtar, çdo musliman, çdo pasues i Kuranit, çdo agjerues në këtë muaj, se në këtë muaj ka zbritur Kurani i cili i ka sfiduar të gjithë.